gjithëve, mirë se vini në kanalin ton. Unë jam Stacey, po jam me Leni, bashkë jemi Stacey Leni Zyrfë, edhe mirë se vini në Kësetmas Day 6. Atëherë, sot kemi zgjuar pak vonë, vonë, sepse ora, shikoni sa është, është ora 7:04 minuta. Edhe neve, si që dini, në orën 7:10 do dalim nga shtëpia, sepse kemi autobusin. Kemi 6 minuta. 6 minuta. Sot është ditë e premte, atëherë tani ti do të pish cappuccino? Po. Okej, duhet ta pi edhe unë. Por në ndërkohë neve do hapim advent calendar. Edhe më duket që Eleni dje s'ka hap edhe ato djeshme. Okej, quindi do hapim të pestin edhe të gjashtin. Që Eleni po bën cappuccino, neve do hapim advent calendar. Atëherë, kush e ka mbyll këtë, kështu keq, dhe nejse, e hapa, ndoshta isha unë që nuk isha ta e hap mirë. Do hapim ditën e pesë. Sa do? Po është këtu, jo shumë. Plot. E kanë hapur. Kush e ka hapur, Eleni, ditën e pesë? Ah, Beatrice që në video. Okej. Shkojmë tek gjashtë, se është këtu. Do jetë një lip liner, diçka të tillë. Leila. Okej, ky advent calendar besoj që do jetë hera e parë edhe e fundi që e kemi marrë, sepse një lip liner Leila. Vabbè, do e lejmë këto tani. Edhe ka bërë kapuçinon e parë, shikoni. Është ora 7:08 minuta. 8. Po, do e kemi të kështu glup, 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 glup. Nuk e që nuk ulemi. Nga pastaj, nuk di pse kemi bërë aq vonë. U kemi qytë në orën 7:30. E, 7:30, 6:30. Pastaj nuk ka shumë nxehtë. Për cappuccino neve përdorim këtë, edhe tek shtëpia ku kemi pas jetu. Kemi pas përdorur gjithmonë këtë. Por mami me babin nuk po bleshin këto tek shpezi dhe një ka pas mërzitur. Mba më? Se nuk e keni marrë, si dhe pion tani cappuccinon time. Sepse nuk më pëlqen kafe. Shkume nuk do e pi, sepse mua pastaj më manda këtu, dhe edhe këtu, do rrulloj pastaj më. I'm sorry. Okej, 7:09 minuta, tani do vendosim këpucët, do veshim këpucët edhe let's go to beach, beach, let's go. 7:10 minuta. Okej, ne tani po hikim. Tu shihemi pastaj kur të mbarojmë shkollën. A do nëse dhe po pas kemi po sot, është edhe, ma, mirë. S'kuptove fare, kemi tregu, hik, kështu pa më pyet mua. Atëherë, guys, unë kam sosur tani në shtëpi, isha në shkollë sigurisht, edhe Stacy sot mbaron në orën 2, edhe sot ka disa apuntamente, kështu që besoj se nuk do të jetë shumë tek video. Por nëse tani dua më bërë një cappuccino mbas bukës. Kështu që tani do shkoj me bërë. Do e vendos shumë shumë këto, se i kemi mbaruar sot në mëngjes. Okej. Kështu. Është gati. Është me vete shumë bukur edhe shumë mirë. Tani do e fik. E isha të mendu në këto video, që në këto video të fundit, jam vetëm unë, që jam të fol vetëm unë. Stacy s'është fare. Stacy, ku je? Stacy, Stacy. Më kalon vetëm në shtëpi. Sot edhe dje më kalon vetëm, okej. S'bohet kështu. Unë se le asnjëherë vetëm. Kur Stacy shkon në shkollë edhe unë shkoj në shkollë. Kur Stacy rri në shtëpi edhe unë rri në shtëpi, sepse po. Që edhe kur Stacy del edhe unë del, kur Stacy rri në shtëpi edhe unë rri në shtëpi. Jo ndërsa Stacy, Stacy kur unë do të rri në shtëpi, Stacy shko. Kur Stacy do me një të shtëpi, oh, baby. Që jenë të thonë? Cioè io, dai poverina alla fine, taglia sto pezzo perché alla fine poverina lei, cioè sta seguendo te stessa, quindi alla fine non può farci niente, deve farlo per forza. Jam shumë shumë e lumtur sepse edhe pak është ditëlindja Stacyt. Jam me vërtet shumë emocionuar. Edhe shumë e lumtur. Tani do bëj detyrat edhe do ju tregoj nëse dëshironi se në shkoni para me videot. Një fletare im. Edhe jo këtu më mungon shkruajt një gjë prej një sekondë. Edhe në ndërkohë do vej pak muzikë sepse unë që me studiu studioj pa muzikë, por me bërë detyrat me muzikë. Ok, kam vetë muzikën, por ju nuk mund të ndigjoni sepse pastaj më dhe copyright. Edhe në do të tregoj fletaren time. Ok, kjo këtu është fletorja ime në diritto. Fillojmë nga Atëherë nuk di ku e kemi lënë, por uh, mami me Stacyn kanë shkuar tek Esselunga edhe kanë blerë disa gjëra, edhe kanë blerë gjëra për të bërë një tortë, edhe ne do të bëjmë, edhe bëjmë me mollë, edhe mami këto është tu qëru mollë, na mungojnë edhe tre, edhe tani mund të fillojmë. Okej. Okej, Me vezë? Me vezë. Duhen tre vezë. Okej, pastaj edhe sheqerin të po direkt. Mm, si. Erdhe dhe unë poshtë, sepse sa mbarova me editu videon edhe me kariku në YouTube, edhe nuk di pse, po më marr pak si shumë kohë këtë, në këto ditë, mi kariku, mi shkarku krejt këto gjëra, dhe për këtë arsye sonte do editoj këtë video që ju po shikoni tani se kështu nesër do dalin në orën 6 e gjysë dhe mos të keni probleme. Ne po bëjmë edhe një video për TikTok. Lendo na është në Po nënën, thuj diçka sepse po më ofendoj Muna. Je tu më thënë që vetëm rrëmujë. Ah, shyshe po jojmë. Thuj në, thuj. Të zbashë rrëmujë. Ishte- Ragazza mia, Oh, stesso. Stes rrugë. si stessi scasni, Po nuk bëna si gjë, okej shumë. Një stes ka bë nona, tjetri ju s'keni më. i stessi. Questo ci vede veramente, guarda. Kasi. As duket për këtë që pik si me qenë, ma telekamera më më duket po që këtin. Ashtu, me këtë që pik si ato gocat kështu. Mos i, o, mos i ofendo tjerë sepse pastaj ofendohen. Jo, ma nuk po ofendoj njeri, unë s'kam problem tash. Na vesh, si dukem atëherë, ha, çfarë do të si dukem? Si këto gocat që s'bëjnë asnjë punë në shtëpi. Unë boj edhe shumë. Po, në vërtet. E tani do hapim një pako që ka porositur mami nga Shein, nuk di po e mbani mend, po mami ju ka pas thonë që ka pas porositur diçka. Edhe në ndërkohë po bëjmë edhe një video për TikTok, që po nuk na ndiqni shkoni na bëni follow, keni linku poshtë tek info boxi. Po nis edhe videon në TikTok. Atëherë në ndërkohë po bëj edhe videon në YouTube, tani do e hapim. Brapa neve kemi torte me mollë që kemi shikuar tek video tjetër. Mami hajde të lutem. Unë jam kurioze çfarë do të çfarë do të Është ma simpatike video me mami. Woohoo! Vogël. Është pak i Atëherë, leni muhabetin. Sheini. Ka vënë. Ke më Është për bebe e vogël, për Unë kam menduar se është një 2 metra, unë faktikisht më ka rrejt. Atëherë si tessuto kështu nuk është e keqe, po vetëm se nuk është ajo që kam porositur. Pastaj kemi drejta. Gjithmonë për pemen. E si ja bëjnë tani? No, no, unë do të shkoj ta blej. Kjo është torta për momentin, shpresoj të na dali sa më mirë. Eleni, si po shkon? Mirë. Eleni. Mirë. Është gati torta. Po kush nisë dritë Elena apo s'nisë? Ah, qua. Si, si, t'jo tregoj me dritë. Është super, në pamjet është super e mirë. Tani do të shohim se është e mirë edhe në shije. Tani do shkojmë për të enjten. Ora është 11 e natës. Oh. S'marrë mas telefonin. Okej. Edhe i bëj vetëm duart, ë? Edhe Edhe këmbët. Tani po bëjmë lojat e Elenit, tregoj Eleni. Latte. Po. Shumë, shumë easy. Edhe ne kemi bërë studien e re njerëz, ha? Po s'do t'ja tregojmë tani, do t'ja tregojmë më vonë. Shkruani këtu tre komentet, kush do që ta shikoj apo jo. Po e tema ta kemi ball ball ball, ball Spanja. Që ti ke thënë, e, nuk do t'ja tregoj, pastaj I qik ke vazhduar, tregon. nuk trego. Na, i qik kam tregoj qik. Shtyri ma. E shumë të bukur. Ti gëzosh. Faleminderit. Tani hiqim sipër. Më flet gjysh.